Tollovia e madhe që u shëmb rruga nga punimet, është një, është një manipulim i madh, një perversitet shumë i madh, sepse faktikisht këtu jemi në aksin e vjetër. Po. Dhe aksi i ri nuk është këtu, në kuptimin nuk është i ndërtuar ende këtu. Akset e reja janë ato që kalojnë për të ardhur deri këtu, ndërkohë që këtu vazhdon puna këtej, nuk ka lidhje me atë atje. Dhe ajo atje është një rrëshqitje e shkaktuar nga faktori gjeologjik për shkak të mbingarkesës me shira. Kjo ka qenë që në që shumë e shumë vite përpara, gjithmonë një një çështje e banorëve që ka rrëshqitje, ka rrëshqitje. Edhe ajo që është është kriminale në raport me publikun, por kur ka unë kam mësuar nga eksperienca që kur ka zhurma të mëdha të kësaj natyre, duhet të presësh të bjeri të bjeri fryrja e madhe e një plage për të adresuar pastaj shkaqet, se ndryshe nuk të dëgjon njeri, është që një plagë e kësaj natyre, ku mjafton të vish ta shofësh dhe e kupton menjëherë se ku je dhe e shef menjëherë që këtu s'ka një s'ka dorë njeriu që ta ketë shkaktuar nga paaftësia apo nga të tjera arsye, ë kthehet në një burim helmimi të vazhdueshëm të opinionit publik. Këtu jemi në një nga kantieret më të rëndësishme, më strategjike të vendit, një nga veprat më të rëndësishme të programit tonë. Gjithë pjesa e ndërtuar tani më është spektakolare në çdo aspekt. Mbrojtja lumore që kemi folur disa herë është absolutisht e standardeve më të larta, por puna vazhdon. Dhe në një proces pune ndodhin dhe këto të papritura që janë të papritura të natyrave të ndryshme. Në këtë rast është thjesht dhe vetëm natyrore. Fatkeqësi që ndodh për shkak të mbingarkesës që ka pasur dhe siç e tha dhe drejtori. Dhe është është vërtet, domethënë ndjesë njerëzve që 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 u mbytën me baltë dhe me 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 llum nga gjithë llojet e drejtimeve, por e vërteta është kjo. Ulemi diskutojmë pak edhe me banorët se është tjetër aty, që të shohim po. kalendarin dhe të japim një drejtim kësaj pune. Ndërkohë.